Të gjatë jeta me të shpresoj që jeni mirë, po e bëj një video dhe po ju tregoj se qysh i përgatis shegat, ose ndryshe qysh i qëroj shegat në mënyrë pak më të shpejt se mënyrat e zakonshme. Qëto i ku marrë 2 shega i kom la, edhe i prej, i ndoj në 4 copë, e prej në mes, edhe zani këto pjesë të tjera, i ndoj qështu për me u bo 4. Tash po mënuna mos me u pik tu i prej. Tash i kam da qështu 4, e kam marrë, e kam mbush një enë me ujë, edhe tash ujë të ndihmon as nuk lan me u pik, edhe krejt këto i hek shumë ma letë, krejt kokrat e shegës largohen pe ujit ma letë, edhe në fund, edhe janë të pastrume, edhe largon ujin, edhe të mbesin kokrat e shegës. Është një procedur pak ma shpejt se zakonisht në qoftë se i largojmë me lugë, edhe rrezikshmëria për me u pik është ma e vogël. Po gjithmonë normal do të me pas kujdes. Që shush largu edhe shush kanë bejt shegat. Edhe tash qështu. Ana me qenë ma e thellë është ma e mirë, po me qenë se unë s'kam i qëru krejt, e mura këtë anën pak ma të vogël. Në fund, veç ja largojmë ujin, edhe i vendosëm, edhe në mbesin shekat, edhe i vendosëm në një anë nëse dojna me i përgadit pak ma ndrysha. Si rezultat, do këtë qështu, kur ja kom largu ujin, edhe tash e këthaj në një anë, harrova me marrë lugë. Edhe për ndryshe po do këtë rezultati që e heka bluzën, se u pika. Isha pa kujdesshme, kështu që jo, gjatë përdorimit qësaj metode, sigurohuni që durt i keni në ujë, jo lartë ujit, se uji ndihmon tani me u shpërnda stërpikat e shegës, kështu që unë gabova. Plus e vendosa një mbrojtëse. Tash e vazhdoj në njëjtën mënyrë, e mbushi këtë pjesën me ujë, edhe vazhdoj me pjesën tjetër të shegës. E për krejt juve që ju pëlqejnë shegat, edhe thjesht pritoni me i qëru, kjo është metoda që mundi me përdor, po normalisht me pas kujdes si ju si on që e bona bluzën me njolla, edhe tash është tu pastru, shpresoj që njollat kanë me u largu, po për ndryshe, unë gjithsesi kam e shiu shegan. Miru pafshim dhe ju bëfshin mirë shegat.